Për azirkërkuesit e refuzuar në Gjermani në mesin e të cilive dhe shumë shqiptar, një kosisht po zhvillohen dy proceset të rëndësishme. Në një rëndan, azirkërkuesit e refuzuar që në këtë vend jetojnë më shumë se 5 vjetë do të kenë së shpeti mundësin e mbeti së përhershme në Gjermani. Por, në anën tjetër po vazhdojnë edhe dëbimi i mira azirkërkuesve të refuzuar e në mesin e të dëbuarve ka edhe shumë shqiptar, siç do të shikni në vim në këtë video. Në Gjermani me 1 janartë të vitit 2022, ka njëtuar 222.029 azil kërkuas të refuzuar, por që këtu jetojnë me duldung, pra me leje të përkoshme. Në mesin e tyre ka plot 136.605 azil kërkuas me duldung, të cilët në Gjermani jetojnë më shumë se 5 vjetë. Si pas një projekti që të miratuar nga qeveria Gjermane, këta persona do të kena fat një vit që të gjej një vend pune, që të dëshmojnë se e kanë mësuar gjuhën Gjermane dhe se nuk kanë paracitur të dhëna të gabuara kur kanë ardhur në Gjermani dhe kanë kërkuar azil. Naturisht, ata nuk godzojnë të kenë pasur asë të kaluar kriminal. Nëse i dëshmojnë këto brenda një viti, ata do të përfitojnë pra mundësin e qëndrimit afat gjatë në Gjermani nëse brenda një viti nuk i dëshmojnë to që i përmenda pak me lartë, ata prap do të kthejen në listën e personave me duldung dhe kërcenohen nga dëbimin nga këvet. Ky Kë projekt leqë pritë të miratohet në vjesht edhe në bundestak dhe më pas do të futet në fuqi. Por një kosisht, me përgaditjet për integrimin e azilkërkuesve të refuzuar që këtu jetojnë pra më shumë se 5 vjetë, Gjermania po vazhdojnë edhe me dëbimin e atyre që nuk kanë të drejtë të rrinë në këtë vend. Si pas të dhenave të qeveri i Gjermanët të paracitora në Bundestag këto dit, vetëm në 6 muajt e parë të vitit 2022 nga këtë vend janë dëbuar rrëth 6.200 azil kërkues të refuzuar, në sakcesht 6.198 huaj e numri mëj madh i të dëbuarve është pikërisht në vendet e banuara në Shqiptarë. Në tre vendet e para janë Macedonia e Veriut me 454 të dëbuar, pas të e Shqipria me 402 dhe Gjeorgjia me 397 të dëbuar. Kosova nuk përmendet ndër vendet e para për nga numri i të dëbuarve, por nga Kosova kohët e fundit kanë nërën shumë pak personat të cilët kanë kërkuar azil politik. Në përgjithësi, personat që vinë nga Kosova, nga Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Malezi apo dhe Lugina e Preshevës nuk kanë gati asnjë shans për azil politik në Gjermani, sepse këto vende janë shpallur para disa vitesh si vende të sigurta të origjinës, që do të thotë se në këto vende nuk ka përndjekje politike sipas autoriteteve gjermane dhe se azil kërkuesit mund të refuzohen me një procedurë të shkurtuar së të qofë nga Gjermania janë dëbuar në vendet e tjera të bashkimit e Europian në 6 muajt e partë të vitit 2022 edhe 1826 Azil Kërkuesi pas regulores Dublinit. Kjo regulore nënkupton që Azil Kërkuesit duhet të presin vendimin përfundimtar të autoritetet në vendin e bashkimit e Europian ku janë paracitur për herë të parë dhe ku kanë kërkuar Azil. Për nevojat e dëbimit në 6 muajt e parë, Gjermania ka shpenzuar me qëndra me qëndra mija euro. Mësë shumëti, para janë paguar për të ashtuquaj të ratë fluturime mini charter, sepse 35 persona janë dëbuar nga vendi me 11 mini fluturime charter. E këto fluturime kanë kushtuar në drejtim të vendeve të bashkimit e Europian pra është fjale me qëndra mija euro. Në shpjegimin e qeveri istuhet se Vetëm për këto fluturime, më konkretisht, pra, me maksimum 4 persona janë paguar 580.000 euro. E këtu duhet shtuar edhe kostot për riadresimin e personave të tjerë që janë dëbuar me linja të rregullta. Disa parti politike kanë kritikuar këto shpenzime kaq të mëdha për dëbime, ndërsa Ministria e Brendshme e Gjermanisë ka bërë të ditur se marrveshja e koalicionit qeveritar parashikon që njëkohësisht me përpjekjet për integrimin e personave që janë më shumë se 5 vjet në këtë vend, të bëhet edhe një, së që thuhet në marveshje pra, ofensiv e re-advesimit të personave që duhet të largohen nga Gjermani. E kjo se që jetë nga të dhenat që përmenda pak më lartë, po vazhdojnë pra edhe tani, edhe këtë vetë. Mishtashur, unë në vjeshtë me siguri që do t'ju njoftoj edhe me vendimin e bundestagut për personat që janë në Gjermani me doldung dhe që këtu jetojnë pra më shumë se 5 vjetë, sepse në mesin e tyre e di që ka dhe shumë shqiptanë. Ndërsa ju, mos arani të abonohani në kanalet e mija, ti shpërndani këto informacione, e nëse keni ndonjë një komenta apo mendim, ju e dini që kanalet e mija në YouTube, Facebook, Instagram e tjere tjere, në gjithë mod të kapura dhe ju jeni të mirësara. Fajmderit që jeni me mua dhe e mirë pashim se shpeti me informacionet e tjera.